Mirëmbrëma, i ftuar i rim për sot është një personazh shumë special, shumë i veçantë. Është një njeri që ka kushtuar gjithë jetën mjekësisë, ose më saktë një pjesë të veçantë mjekësisë, asaj që quhet mjekësia ligjore. Do të na sqarojë ai në bisedë se çfarë kuptohet me mjekësi ligjore, cili është misioni i saj, cili është roli i mjekëve ligjor në zbardhjen e të vërtetave që i interesojnë drejtësisë dhe jo vetëm. Do të flasim me doktorin Bardhyl Çipi. Është një nga njerëzit më të shquar, në mos më i shquari në fushën e mjekësisë ligjore. Që e ka nisur këtë punë qysh në moshë tepër të re, madje duke e trashëguar nga babai i tij, doktor Spiro Çipi, që mund të thuhet se ka qenë mjeku i parë ligjor i Shqipërisë. Ai ka botuar shumë libra, shumë studime të botuara edhe jashtë Shqipërisë, por sonte në veçantë do të fokusohemi tek ky libër. Është një libër që e ka shkruar vitet e fundit dhe titullohet Prova shkencore të vdekjeve brez lëndëse. Natyrisht nuk do të rrim vetëm tek ky libër sepse me përvojën e tij të gjatë, doktor Bardhyl Çipi do të mund të jetë një ndihmë e madhe për të gjithë ne për të kuptuar pra si funksionon mjekësia ligjore dhe çe mirë çdo bi i vjen prej saj njerëzimit dhe shoqërisë njerëzore. Zoti Çipi, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Po sqaroj në radhë parë për publikun që nuk kemi konflikt interesi, që pavarësisht se kemi mbi emër të njëjtë, ne nuk kemi kushurinj ose së paku nuk kemi kushurinj të afërt. Jo, s'kemi asu fare. Sepse mbi emri Çipi është shumë i prapur. Është doktor, edhe përveç në Korçë, është edhe në Vlorë, është edhe në Gjirokastër. Edhe në Krujë. Edhe në Krujë, ju nga jeni? Nga... Unë jam nga Gjirokastra me origjinë. Nga Gjirokastra, pra, në Gjirokastër është i prapur, edhe në Vlorë, dhe kështu që... Po ne jemi nga Korça, në fakt, dhe jemi me origjinë nga Voskopoja. Kemi ardhur nga Voskopoja dhe pasaj ata gjyshri, stërgjyshi janë vendosur në Korçë, pasi u prish Voskopoja. Ju kuptoj. Doktor, dy fjalë për babain tuaj, doktor Spiro Çipi, dhe rolin e ti, si në shkencën shqiptare, ashtu edhe në rrugën që zgjodhët ju në profesionin tuaj, dhe të themi në realizimin tuaj si mjek i spikatur. Babai im, doktor Spiro Çipi, i ka bërë studimet në Francë, në Paris, gjatë një periudhe 10 vjeçare, përpara luftës së dytë botërore. Dhe ka studiuar, ka mbaruar fakultetin e mjekësisë, fakultetin e drejtësisë dhe pastaj është specializuar në fushën e mjekësisë ligjore dhe psikiatrisë, sepse këto janë të dyja bashkë, dhe pastaj në vitin 1940, ai është kthyer në Shqipëri. Është kthyer në Shqipëri dhe është emëruar mjek ligjor dhe psikiatër në Spitalin Civil të Tiranës. Unë kam parë dokumenta dhe ke arkiva e shtetit, dhe nga këto dokumenta më rezulton që s'ka pasur asnjë mjek ligjor tjetër në atë kohë përveç këtij, po kështu edhe psikiatër. Pavarësisht se ky s'ka punuar pasaj më vonë si psikiatër, kaq shumë, sepse kanë qenë të tjerë që janë dalluar në këtë fushë, që kanë punuar më shumë. Dhe ai ka punuar në Spitalin Civil të Tiranës, por ai konsideroheshe me origjinë borgjeze, me shkollë të bërë në Perëndim, me familje të pasur, dhe kështu menjëherë pas vitit 44-45, kur u ndrua pushteti, me njëra ata e hoqën nga Tirana. E hoqën nga Tirana dhe e çuan në rrethet të tjera, dhe pasaj në fund ai ka qenë në Korçë, ku kam qenë dhe unë, kam kaluar atë fëmirin time. Më vonë ai erdhi përsëri në Tiranë. Erdhi përsëri në Tiranë dhe atje filloi punën si shef i shërbimit të neuropsikiatris të spitalit Usharak. Ka punuar atje për shumë vite, por më pasaj ndodhi që me një udhëzim të byros politike të Komitetit Qendror, aty thuashe që gjithë këta mjekët e vjetër që janë me origjinë borgjeze, këta duhet të hiqen, të largohen nga ushtria. Dhe midis tyre përmendet edhe emri i babait tim Spiro Çipi. Në këtë situatë,
babai tim duhet të thënë që ka qenë një njeri shumë i shkathës, shumë i futur, shumë i komunikushëm. Arriti që të realizoi ëndrrën e tij të mjekësisë ligjore dhe kaloi në laboratorin e kriminalistikës u emrua. Pra në asaj drejtorisë së policisë dhe punoi atje. Matje, në atë kohë, atë bashkë me ata kriminalistët e tjerë, e dërguan edhe në bashkimin sovjetik në Rusi. Ka ndetur një vit që ka përfituar edhe përvojën e tyre. Bile a i arriti në atë kohë që ishe në moshën mbi 50 vjeç të mësonte edhe rusishtën. Por, kur u kthye që andej, për fat keq, pamarsisht lidhjeve që krijoi ai atje, ato u ndërpre sepse u prishën marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik në vitet 60-61. Por ai punoi në këtë laboratorin qendror të kriminalistikës dhe mbulonte të gjitha ngjarjet kriminale që ndodhin në Shqipëri. Doktor, a është me vend të them, ndonëse mund të tingëlloj pak cinike, që baba juaj ka qenë me fat që nuk ka përfunduar në burg? Bas vitit 45, kush kishte studiuar jashtë, ishte kandidat drejtë për burg? Sigurisht, a i kishte shumë frikë në atë kohë, sepse deri në fund të vitit 44, a i kishte një grup shoqëror shumë të madhë, edhe që fliste lirëshëm me ta, dhe kishte pikpamje antikomuniste, që ishante komunistët. Ishante komunistët, pavarësisht se i kishte ndihmuar në lëvizjen nacional shërimtare. Por u kujdes që ju të mos flisin më shumë se ç'duhej. Po. Dhe kështu, atë, sa erdhi pushteti 45-ës, ministrën atë kohë ka qenë Ymer Dishnica, puna e parë që bëri, e transferoi, e largoi nga Tirana, sepse ky është mjek borgjes, tha. Është mjek borgjes, sepse ky e kishe njohtur Ymer Dishnicën në Paris, kur kishin qenë aty. Kur kishe qenë dhe ai ja dinte këto, pikpamjet e tia antikomuniste. Ju kuptova. Dhe ju zgjodhët rrugën e ti, ju zgjodhët që të bëheshit edhe ju mjek, ma dje të ndiqnit specialitetin e ti të ngusht. Ju desh edhe juve të studionit edhe për mjekësi, edhe për drejtësi, që të bëheshit mjek ligjor, apo jo? Po, në faktu e fillova atë aktivitetin ti në një drejtim tjetër, në fushën e anatomisë normale, u emrova në fillim, asistent në fakultetin e mjekësisë, me qëse kisha mbaruar me rezultate shumë të mira, dhe punova atje, por njëkohësisht mbanja lidhje dhe me mjekësin ligjore, në përmjet spiroqipit, kryenja rastet e ekspertimeve të këtyre skeleteve të panjoftura. Kam kryer në ato vite, dhe pasaj u krijua një situatë që katedra anatomisë normale u prish në kuptimin që ata pjesëtarët e saj i larguan nga puna. Ishte atëre ka qenë ajo qarkullimi i kuadrove, dhe kështu që në një situatë të tillë, unë ka përxeva, unë kisha mbaruar dhe juridiku në këtë kohë, nga anatomia normale shkova në mjekësinë ligjore, aqë më tepër që aty ishe hapur dhe një vend, se një nga ata kolegët që punonin aty, i sëmurë me kancer, kishte vdekur dhe vendi i tij ishte bosh. Dhe kështu pra që bëra këtë kalimin këtu. Dhe fillova punën si ekspert mjeku ligjor, si pedagog. Në cilin vit keni filluar punën si ekspert mjeku ligjor? Si eksperti i mirë fillt mjeku ligjor, unë kam filluar punën në vitin 1977, nësa më kujtohet. Por, banja lidhje prap edhe me ata të anatomisë normale. Punonja aq më tepër që unë kisha dhe disertacionin për të mbrojtur, kisha caktuar, në lidhje me ekspertimet e skeleteve. Skeleteve. Ne në atë kohë... Doktor, ju keni mbi 50 vjetë përvoj pune, nga cilat, me sa po kuptoj, 30 vjetë i keni kaluar në diktaturë. Po. Dhe keni pasur për shkak të punës, informacion, keni qenë dëshpitar i mënyrë se si funksiononte makina represive e kohës komunizmit. Por në librin tuaj, ju thoni një gjë që t'ju them të drejtën, më ngrohu zemrën, kur e lexova, ju thoni që nuk rezulton asnjë mjek
i përfshirë në manipulime hetimesh ose në tortura gjatë diktaturës komuniste. Po. Pra ndonëse ka ndodhur të gjitha në Shqipëri dhe manipulimet e hetimeve dhe torturat, mjekët nuk kanë gisht. E, në përgjësi, mjekët nuk rezulton edhe nga këto denoncimet që bëhen, denoncimet që bëhen që filani u sol këshu, më torturoj këshu, nuk del që aty të jetë përmandur një mjek ligjor. Dhe kjo për arsye se mjekësia ligjore kishe si detyr vetëm të egzaminonte trupin e njeriut, nuk ishte kontakt me atë personin e akuzuar. Dhe për këtë rast, unë kanë në këtë libër, kam përshkruar një rast që kam pasur në ato vite, në vitin 86 më duket, të një personi që kishte tentuar të kalonte kufirin, që ishte internuar, dhe në afër kufirit të qafës së Thanës, ai roja kufitare që e ndiqte e qëllon dhe e vret. Këtë e sjelli në Tiranë kufomën me një kamion dhe të nesër në mëngjesu unë shkoj këtë ta ekzaminoj të bëj dhe autopsin. Kur që të shof atje në tavolin në atë dyshemen ku ishte ajo kufoma në tavolin autopsis edhe qëndronte një qen. Qëndronte një qen i cili kuiste, qante, qeni. Më përri përshtypje kjo, thash atyre, çfarë ka, është qeni këti, më thanë. Ai u fut natën, duke përfituar nga errësira, bashkë me kufomën që e futën në morgë, u fut dhe qeni, se ata i kishin sjellë mes natës. Edhe nuk ikte qeni. Ja, më përri përshtypje. Tashi, etusi që kishte këtë ngjarje, ai kishte qenë në kufi që kishte marrë kufomën, e kishe sill këtu, dhe më bëri përshtypje një gjë që ai pliste në mënyrë kështu për t'i bërë lavde komunizmit, asaj shoqërisë, thoshte, shiko tha, ky kufitari. Kufitari, Trim, endoqi me ski edhe me veshje dimrore, derisa e vrau atë, tha. E vrau atë, ky kufitar, ky duhet të shpallet e ro, duhet të dekorohet. Po këto gjëra, ky i thoshte, aty në atë ambientin ku ishim neve, që ishte ajo sala e pritjes, dhe ishte sportiri dhe që ky fliste, dhe fliste me kështu, me entuziazm për këtë heroizmin e këtij ushtari, të gjithë rinin e dëgjonin edhe nuk fliste asnjëri. Dhe vetëm qeni qante, dhe më ngeli e shumë, më ka ngelur në mendje kjo situatë, pra. Qeni qante, ky lavdëronte atë. Juve ju është dashur për shkak të punës suaj pas vitit 90 të merreni edhe me zhvarrimin e kufomave të apo të mbetjeve mortore më sakt të viktimave të terrorit komunist, duke filluar me 22 viktimat e bombës në ambasadën sovjetike. Dhe ju thoni në libër që keni gjetur 15 kafka, pra jo 22, dhe natyrisht ka mungesa të mëdha të eshtrave të skeleteve, pra të këtyre viktimave. Pse? E, po, këto mungesa, ajo vërtetua që ishin këto viktima, sepse u gjetën dhe disa sende të tjera, unaza, që ishin të tyret, një këshu ca punime të gojës, që u njoftën nga ta afërmit, dhe plus asaj që nga të gjitha këto viktima, vetëm një ishte femër, që ishte ajo, Sabia Kasimati. E vetëmja, po, këto gjetën në vitin 96, që nga vitin 51, në vitin 96, aty ka qenë një vënd që bëshin punime, bëshin lëvizje dherash, ku fomat janë vendosur njëra tjetën, dhe kështu që ishte e pamundur që ato të ndaheshin, të veçoheshin, kush ishte njëra, cilat ishin pjesët e njërës, cilat ishin pjesët e tjera, të tjetërs, dhe u vendosë pastaj, bashkarisht, edhe nga ta përfajsusit e familjes, që këto kufoma të varroseshin së bashku. Ju flisni për kafkat të thyra, a ka gjasa që kafkat jenë thyra në torturë
apo në përdhosjen e kufamës më vonë, apo ka ndodhur në mënyrë aksidentale nga zhvendosja e dhëut. Kafshat mund të jenë thyer më shumë nga qitjet me armëzjarri, nga goditjet me plumba. Pra mendoni se janë përdorur shumë plumba që kanë quar në thyrjen e kafshës. Sepse u gjetën plumbat atje dhe kur u bë ceremonia e varimit të tyre, ato u varrosën në një var të përbashkët me 22 emrat në barezat e dëshmorëve të kombit. Atje ku takonte. Atje ku takonte varri në Verozhës, që u oj sepse ai dhe ata bashkëtorët e tij nuk e meritonin që të qëndronin atje. Pra u oqën ata dhe u vun këta, domethënë. Është në mënyrë simbolike kjo. Po. Që e kanë përshkruar edhe në librin këtë gjë. Të tjera zhvarrime të bujshme na kanë ndodhur me kërkesë të qeverisë greke, me cilën qeveria shqiptare ka bërë një marrëveshje për të ndërtuar të ashtu quajturat varrezat të ushtarëve grek të vrarë gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri. Dhe ju jeni një nga personat që ka kundërshtuar këtë marrëveshje, duke ju referuar Konventës së Gjenevës për riadhësimin e mbetjeve mortore të ushtrive pushtuese. Po. E, unë aty kam bërë një studim që e kam paraqitur në një konferencë e një shoqate rënjëtona, e kam paraqitur këtë studimin, edhe e kam shpjeguar edhe nga pikpamja e antropologjisë, studimit të kockave, që në këto raste duhet pasur shumë kujdes, duhet bërë të gjitha ekzaminimet, dhe duhet ata doktorët që e bëjnë këtë veprim, duhet të mos ndikohen nga këto arsyet politike, gjë që këtu nuk mund mos ke ndodhur, dhe gjithashtu në këtë rast pra vjet re një nxitim në kryerjen e këtyre ekzaminimeve, që të bëm përshtypjen që ajo mund të jetë bërë me qëllim që sa më shpejt të hapen këto varrezat e ushtarëve grek. Dhe ka pasur madje edhe vjedhje estrash që nuk u përkistin ushtarëve grek, si ndodhi në Kosinë. Një ngjarje para disa vitesh, ku dy kolegët e mi në atë fshatin Kosinë. Kosinë, pra, në fshatin Kosinë, u dërguan për të ekzaminuar disa estra që ishin gjetur në një kishë dhe që mendoheshe që ishin të këtyre ushtarëve grek, dhe rezultoi që ato ishin të grave dhe fëmijëve shqiptarë. Pra ishte një skandal i madh ky. Domethënë, pra, unë kam propozuar këtë gjë që për raste të tilla është nevoja që këto të bëhen nga një ekip asnjanës. Mos jetë as grek, as shqiptar, po të jetë nga një organizëm ndërkombëtar, siç është Kryqi Kuq, që ka bërë dikur ato ekzaminimet e kufomave në Palestinë. Ma dhe ju thoni se duhet përfshihet dhe palja italiane si palë ndërluftuese që ka pasur viktimat e saj. Palja italiane duhet përfshihet, sepse edhe ata kanë qenë që luftonin. Dhe pastaj, si pas... Konventës Gjenevës? Pas shumë kujdes, edhe që ajo ADN-ja, që mendoj që i vëvullën, mund mos ketë të rezultat. Aq më tepër që kanë kaluar vite dhe ku do gjenden ata të afërmit e këtyre viktimave. Para 70 vjetësh, kur ka ndodhur ngjarja. Edhe plus pasaj gabimet që mund të bëhen me anën e metodës ADN-s. Dhe kjo është arsye që një arsye pra që këto raste nuk duhet të ndodhin, nuk duhet të bëheshin. Por një arsye tjetër pasaj ju referojmë dhe atyre konventës së Gjenevës. Si pas konventën të Gjenevës, për këto raste, pavarësisht që mund të ketë dhe priashtime për një arsye madhore, ajo qëndrimi që mbahet është që kufomat e këtyre të vrarve, në betejat e ndryshme, këto dërgojnë në vendin e tyre. Në vendin e origjinës. Në vendin e origjinës. Kurse në këtë rast, pasaj këtu futemi në këtë aspektin politik, kjo nuk shkonë. Sepse ushtarët grek kanë hyrë në Shqipëri për ta pushtuar Shqipërinë. Dhe ne dim që ende nuk është mbyllur çështja e veriut të Epirit. Edhe çështja e veriut të Epirit nuk është mbyllur. Dhe kështu pra që kjo gjë, domethënë hapja e këtyre varrezave, këtu
mund të krijoj më vonë pretendime të grekëve për atë Vorio Epirin, që shiko, ne kemi këto viktima tona që janë vrarë aty. Viktima që në fakt ato duhet të iqeshin që aty, po këtu është punë qeverisë. Qeveria jo. Po, doktor. Tani do duhet të ndroj pak temë. Ju keni qenë aktiv edhe gjatë dy viteve të para të pandemisë, keni bërë disa shkrime, ku keni kritikuar masat, që si pas jush kanë qenë drastike dhe jo efikase, keni kritikuar madje ndryshimet në kodin penal, keni thënë se kanë qenë dhe ato tepër drastike, të tepruara, të pambështetura në përvojën e vendeve tjera europiane, dhe një tjetër kritike juaja është që duhet kishte pasur autopsi të viktimave të Covidit të paktën në fillim të pandemisë dhe në persona që nuk do duhet kishin vdekur nga Covidi. Pra ju keni thënë që ata që vdiste në spital u duhet bërë autopsia për të zbuluar shkaqet. Po, unë kam shkruar për këtë një 2-3 artikuj të botuara në gazetat e ndryshme të shtypit tonë, të paraqitura edhe në këtu konferenca shkencore. Ideja autopsisë është kjo, që këta janë persona të cilat janë, të cilët gjenden në ngarkim të shtetit, që këta janë të izoluar, nuk kanë të drejtë të kontaktojnë me të tjerët. Bile në fillim dhe telefonat ju ishin hequr, as telefona. Dhe si të tillë, për vdekjet e tyre, shteti ka përgjegjësi që t'i sqaroj. Kjo është analoge kjo situatë me atë të burgosurve. Një person që është i burgosur, i arrestuar ose i ndaluar dhe që vdes atje, ky person bëhet autopsi. Bëhet autopsi sepse ky është në ngarkim të shtetit dhe shteti tash kërkon që ta sqarojë nga se ka vdekur ky njeri. Pra, siç bëhet për këta të burgosurit, pa u futur në ullësira të mëtejshme, po kështu kam menduar që kjo gjë mund të bëheshë edhe me këto rastet me Covid. A keni ju një arsyetim pse u refuzuan autopsitë e personave të prekur nga Covidi? Po, arsye kryesore është kjo që këtu tek neve autopsitë e vdekjeve në spital janë ndërprerë pas viteve 90. Ndërprerje kjo që në fakt ka ndodhur në të gjithë botën, duke u mbështetur në atë që mjekësia tash është e përparuar shumë. Dhe thuhet që bëhet ajo që quhet autopsia për sigjalli, nëpërmjet ekzaminimeve me skaner, me rezonancë magjetike, dhe kjo gjë ka bërë që të ulet, po jo të hiqet fare. Kurse këtu tek neve, kjo u hoq fare, nuk bëhet më autopsia. Autopsia e vdekjeve në spital. Pra, a duhet të rikthehet autopsia për rastet e dyshimta kur ka debate midis mjekëve për shkakun e vdekjes? Po sigurisht që duhet të kthehet patjetër, sepse kështu është dhe ligji për autopsitë. Ligji për autopsitë i vitit 94 thotë që autopsia bëhet për dy arsye. Njëra është arsyeja mjekologjore, kur janë këto rastet kriminale, dhe tjetra janë vdekjet në spital. Por që këtë e kërkojnë ata, e kërkon shefi, ai përgjegjësi i shërbimit ku ka ndodhur vdekja. Ose familjarët. Ose edhe familjarët. Pra kjo autopsi duhet bëhet. Po këtu në rast në Covidit ka pasur edhe diçka tjetër, që frika që i kapi njerëzit, që mos infektoheshin nga Covidi, përfshirë këtu dhe ata punojnësit e morgut, dhe kështu që ata bile i merrnin kufomët dhe e çonin direkt në vareza. E mbështillnin me një kështu edhe në arkivorin e vareza. Paralemronin madje familjarët mos e hapnin kufomën në asnjë rast, mos e shikonin. Mos e shikonin sepse ishte mbylli hermetike. Rreziku i jo hermetike, po e mbështjell kufoma, e futur në arkivor të zakonshëm dhe dërgoheshe direkt, nuk çoheshe as në shtëpi, as në funerale bile. Kufoma në këtë rast ishte edhe kjo, frika e infeksionit, pra. Po që kjo s'ka ndodhur në vendet e tjera. Në vendet e tjera janë bërë këto autopsitë, edhe ka pasur raste që janë zbuluar raste dhe të pakujdesive nga ana e mjekëve në trajtimin e këtyre të sëmurëve. Ju kuptoj, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, do të rikthehemi pas pak sekondash sërish me doktor Bardyl Çipin. No.